Nukjam nga Rifat Ismaili. Nuk jam këtu. E sti ku jam? Mbetur anonim si një libër flet grisur. Shuajm lefin e një fanatiku të marrë, që kryqëzatat me mua ka nisur. Nuk jam tek vetja, por brënda një ullërime, si bletët e trëmbura në një zgjuat plaçkitur. Në panik ngrihet në ajër çdo dhimbje, duke u të kurur si të palindurit në mitër. Heshtja end pëlhurën e saj, zemrave kyçur me çelës. Enda cak si diell dimri, ngroh shpirtrat që duan rrezet e mia. Qielli më varet mbi sup, si një shami e zhubrosur. E ku ka shfryr undët kaltërsia? Nuk jam bitok dhe asajris më mban, më i letë dhe i papesh se një flutur. As këtu, as atje veshur me një re të bardh. Mbi supe më rëndon një veladon murku.